Dashuria pa kufi, me dashurin me regull, gjithmonë në subjektet e reja, sidomos fëminore, e kalojnë atë kufirin e edukimit. Dashuria pa kufi, pastaj e që organizon fëmin, e bën të pasigurt, e bën të dhe të papërgjetshëm. Tani, kush janë më të mirë, ata fëmijë që rriten me gjyshe, apo ata fëmijë që nuk rriten me gjyshe? Faktikisht edhe që rriten me gjyshe janë fëmijë më të bëhen më të pjekur, më të qëndrueshëm. Mësojnë ca rregulla, ca parime që janë. Nuk ka të dhëna statistikore për këtë, nuk ka studime që ta vërtetojnë këtë. Po kërkojmë studime, po Mëmësia është një gjë që lind me vetë nënën, mëmësia. Po jo të gjitha din të bëjnë, që të kuptojnë. Jo të gjitha din të bëjnë, varet nga përgjegjshmëria që ke. Po. Kur ti mëmësinë e dëshiron shumë dhe e prek, nuk mund të abandonosh të mëmësi. Përsa ajo vajza kishte një fëmijën e madh sa ishte 13 vjeç. Kjo është tematik tjetër, fakt, teoria mëmësisë, nënave të reja, është për një emision krejt tjetër. Ka vërtet problematika shumë që nuk ka mëdha. dashuri me njëri tjetrin, nuk shkojnë të bëjnë 3 fëmijë. Nuk bëjnë fare. Po, se motivimi është me i ullët, por që... Nuk i gjykojmë do të se janë darë edhe me 4 fëmijë me 3. Skemi indikator për këtë rast. Dhe aspekti ekonomik, se ne janë ashkaluan pak, po duhet thënë, aspekti ekonomik është primar në mbarvajtjen e një familje. Ama është burri që krijon mbarvajtjen ekonomike, shtyllë Jo, nuk është përgjegjësia, në kushtet e reja, në kushtet e reja. Ju thatë më përpara që përgjegjësia është e të dy prindërve. E të dyve është, patjetër. Në traditën shqiptare dakord është burri. Përgjegjësia ligjore më e madhe bie mbi nënën kur ajo e ka në ngarkim. Pra, kur gjykata ta ka vendosur ty si kujdestare, je ti përgjegjësia kryesore. Po dhe babai ka detyrime ekonomike për të shkryer financiare. Për këtë jam e mërzitur më shumë për titujt e gazetave që për ca klikime më shumë e bën copa të gruan, pastaj fillonin hidheshin krahun tjetër bënin copë vjerën. Nuk është qëllimi të shajmë një grua kundër një gruaje. Këto portalet kanë dalë jashtë kontrollit në disa aspekte, se unë pash ideja e të bërit kishin bërë të vdekur njëri që ishte i gjallë. Ata su morë në pyetje as baba i fëmijëve, as nëna. U morë në një stacion televiziv, më duke se janë marrë të dy në pyetje dhe kanë qenë të dy në kontradikcione. Nuk është emisioni televiziv. Që kam unë një gjë që duhet diskutuar për kohë. Kur flasim për gjyshërimin, duhet diskutojmë kështu që gjyshërit tanë janë rahur me njëri tjetrin me shkopinj. Më kupton? Kurse fëmijët tanë rrihen me reze lazer, më kupton, janë dy botë të ndryshme. Absolutisht. Këtë si e përputhje. Thjesht ka ndryshuar lloji shkop. Kjo pra është teoria e updatimit gjyshërve. Nëse kemi një jetë normale, një prindërim normal në një familje, atëherë pjesa që i lejojë gjyshit të merret me niprit dhe mbesat, këtu bëhet fjalë që gjyshi duhet, ju vjen çudi që ja them si fjali. Gjyshit duhet të edukohen me kohën e fëmijëve, sepse çdo fëmijë që lindin gjatë kohës vet. Dhe në përgjithësi gjyshi dhe gjyshet thonë atë si ishim ne, si kemi jetuar ne, dhe japin shembull nga jeta e tyre. Jo se ju ka ngel ora, po se në të vërtetë ata kanë pas sa vlera morale. Por ajo në fund fare nuk mund të jetë kornizë edukimi. Ajo mund të ngelet thjesht histori në të shumtën e rasteve. Pra ky është konflikti.